Mbi 1000 banorë në lagjen e 1 maj dhe 24 maj në qytetin e Vlorës zvuajnë për më shumë se 10 vitesh mungesën e investimeve. Kanali derdhjes së ujërave të përdorura është më shqetësuesi për banorët e kësaj lagje, të cilët jetojnë mes ajrit të rënd dhe frikës së sëmundjeve. Shumë është problem. Bile kanali ka filluar të bllokohet, ku do vja? S'është pasuar. Po e kam. Je i friksuar nga infeksione, shumë, nga sëmundje. Shumë, një natë që ndezën zjarrin ata, unë mbylla dritaret dhe plasëm nga vapa. Po, se e lëm dritaret qel. Nga mikrobet. Sa të duash. Po ne se kuptojmë, edhe e kemi marrë infektimin, po se kuptojmë. Ke shpresë do përmirësohet? Nuk e di. Kur ka fushata pastrohet. Do bëm qate, do bëm rrug, edhe asgje. Do bëm ujë dhe asgje. Qaci, ka një të pes me rruj pishkadremit për të pirë. Për të larë kam bërë një pus, kam shpoj pus, se na vi një orë në ditë ujtë. Banorët apelojnë që të merren masa sa më parë nga i qeveria, pasi bashkia, edhe pse është në dijeni të problematikave të shumta, nuk ka vendosur prej vitesh. Po bëj 23 fiks me dokument. 23 vjetë ka ndryshuar në pak? As pak. Në kanal dhe bajnë s'kemi këtu brenda. Do vëndën e keni të pragu derës? Po. Bëtë visi shiko që shiko natë. Kemi atë përgjësit, atë inxinjeri që si zonë së tipër këto kanalizime. Po, dhe qëfar i thonë do vijë për një ja? Do vijë, më bezdise më tha njëherë mëj. Kjo është panorama e dy lagjeve të Vlorës, qytetit bregdetar më të vizituar nga turistët vendas dhe të huaj gjatë sezonit verorë.